Zonja dhe zotri, gjithë ju që jeni duke ndjekur Mirëmëngjes i Kosovë, tani do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me Malin e Zi, ku atje pritet mbahen zgjedhjet parlamentare dhe do të jem në një intervistë me Fatmir Xheka, që është ministri të drejtave të njerëzit dhe pakicave, pikërisht për zgjedhjet parlamentare në Mal të Zi dhe gjithashtu për le ta themi grumbullimin ose organizimin e shqiptarëve në mënyrë të veçantë sa i përket këtyre zgjedhjeve. Përshëndetem tani menjëherë me zotin Xheka. Mirëmëngjes, të përshëndes nga Prishtina. Mëngjes të periudhës për të gjithë shoqësit të cilë na ndjekin të orës mëngjesit. Faleminderit juve. E di që me gjithë angazhimet e fushatës, me gjithë angazhimet e takimeve edhe fundjavës, faleminderit që keni gjetur kohën për të qenë në Mirëmëngjes i Kosovë për të adresuar kështu edhe shqiptarëve të Kosovës, edhe për ta njoftuar më gjerësisht me atë se çfarë po ndodh në Malin e Zi. Më thuaj pak për procesin. Zgjedhjet i kemi në prag. Cili është organizimi i shqiptarëve atje dhe si ministër si ishini këto zgjedhje? Faleminderit për pyetjen edhe për interesimin e juaj për përcjellën e situatës dhe atë se si të ndarë shqiptarë në të zgjedhje. Në të zgjedhje relativisht gati jemi si në zgjedhjet e kaluara në atë formacionet të ndara, jemi në dy kolona, dy faktikisht lista shqiptare që u vërojnë, koalicioni jo që koalicioni më i madh shqiptar Malzia, Alianca Shqiptare ku përbëjnë tri parti edhe një iniciativë qytetare nga Malzia, që ishtë përshirëse dhe gjerë, dhe i koalicion tjetër që ishtë lokal, ma shumë lokal, i dalë nga zgjedhjet e fundit lokale në Tuzë, në komunë ma vogël, si që dinin Malzia, re. Pastaj, kemi edhe një subjekt i cili me prefiks shqiptar i cili ka shku me partinë e Gjukanovicit, partia PDS, cila konkuron me disa parti tjera. Edhe është hera parë si nohë që të shkojnë me një subjekt nacional, të shkojnë në koalicion parazgjedhor, duke ditë se normale se nuk ka mujtë të mbrinë cenzusin për marrë deputetin. Për momentin jemi të thotë në këto situata, mendojmë që mund të afrohen të dy listat dhe diku të afrohen të jenë afër hyrjes mbrand, pasi që lidhi zgjedhor është që mlidhen në grumull votat, në këtë rast për shembull nga lista jonë, si lista më e madhe, do të dalë në listës tjetër lokale, që është do të konkuron, do të dalë në disa vota, ashtu që ka mundësi që të kalojnë edhe ajo dhe diku pararësisht të merren dy deputet, në rast se neve na tërprojnë vota. Si, do të thotë, kjo është ajo situata. Kemi bërë përpjekje, do të thotë që në fillim i kemi nisë thirrjet gjithë subjekteve për të bërë bashkë, kam besuar edhe në atë gjë deri në momentin e fundit. Sot nuk duhet komentoj pasi që kemi edhe 7 ditë me gjithë se e meritojnë edhe të komentoj edhe të jap atë vlerësimin që ditë të jetë shumë i ashpër, por do të lëmë pas zgjedhjeve edhe të marrim me zgjedhje, do të marrim programin atë që kemi të ditë dhe kontaktin me qytetarët tonë. Dhe ajo është e primare dhe ajo është e që na intereson më shumë që dimë shumë afër tyre gjatë këtyre ditëve dhe që dalë sa më i mirë rezultati me një maqëshor. Zotë Xheka, me njerë pas zgjedhjeve prezidenciale organizohen ato parlamentarët dhe natyrisht keni sërish një kohë zgjedhore. A mund të shpalosim pak, duke qenë edhe ministër i të drejtave të njeriut dhe pakicave në Malin e Zi, por edhe ish kryetari i komunës Ulqinit edhe prej vitesh tashmë i pranishëm në skenën politike edhe në vendimarrje. Ta shpalosim pak programin zgjedhor për këto zgjedhje parlamentare të subjektit të dhe ta quajmë ose kraut shqiptar që garon në këto zgjedhje? Po, edhe është jemi në një realitet të ri politik prej sidomos mas ndryshimit të pushtetit në vitin 2020, si që dini në zgjedhjet 2020, në të sektorin zgjedhjet parakoshme një vit më herët mahen, se është afati duke ditë se si që dini kemi pas krizën politike një vit të tjilë asgjatë. Jemi në realitet të ri politik, do të atë që më di vinë 2020, mas rënjës partisë në Gjukanovici, cila ka qenë një rrëth 33 vite, 30 vite, 33
dhe të ri diko në kryu të Marizi, dhe pas humjes në zjedhet presidenciale në këtë vit para 2 muive, atëherë kemi arë një realitet të ri politik. Ju dini se shqiptarët kanë qenë të për kras gjithmonë afer dhe në të zjedhet presidenciale, dhe të tërë pjesë të tërmuse në nëmbi 90% kanë për krahë që kanë vitin edhe jo nuk ka pas farë dyshimi. Por tani jemi një të ri politik dhe në këtë rast na duhet se dojnë të konsolidohemi në dhe të jemi gjithsesi prezent dhe përfaqësues në parlamentin e Malezi. Mendoj që fitoria e jonë është garant për rujtjen e identitetit dhe kulturës shqiptare. Pa ne shtirë se mund të ruhet në bilen nga njerë, sa më dhe vëtu se parmanoni, si kur ne mos ekzistojmë, atjerë që ka të nëllë me shqiptarët. Edhe mendoj se në jemi ajo mbrojtja e pikës e kësaj, edhe pas taj ishte dhe ajo që ishte dhe barabartë me këtë, ishte dhe një zhvillimi ekonomik, kujtojnë pakicët e cila kam kalen për të shruar. Këtë vit kemi pas investime me qeverinë e re, ku kemi qenë ne të kyçën dhe ja kemi shfrytzu dhe kemi arsytu hyrën në këtë qeveri dhe kemi thithë investitorë dhe kemi thithë investime në vendet ku i tojnë shqiptarët, duke fillu nga ato vendet më të vogla dhe duke përfundu në vendin në zgjedhjen më të madhe Turqinit, aty që është dhe qendra shqiptarëve në Malzi. Historike, kulturore, ekonomike, etj. E kuptoj. Do flasim pak më vonë edhe për ulqinin në mënyrë të veçantë edhe për gjithë përgatitjet që po bëhen për nisjen edhe të sezonit turistik, sepse ne unë malin e zi e kuptoj veç ulqinin, do me thënë. Kur vi atje e di që ulqini është preja e natyrshme kjo. I keni quajtur këto zgjedhje si tërmet politik, zoti Gjeka. Çfar keni dashur të thoni me këtë? Dhe ju e përmendit rëndësinë me të drejtë të faktorit ose elementit shqiptar në gjithë politikën e Malit të Zi. Sa rol kyç dhe vendimmarrës do të kenë këto zgjedhje dhe alianca shqiptare në dal nga këto zgjedhje? Më thash, shqiptarët kanë qenë faktori mendoj shumë i rëndësishëm dhe kryesor edhe në pavarësimin e Malit të Zi. Dini, rëndësia se kishte ardhur pa përkrahjen shqiptare, pavarësia e Malit të Zi, shtytjen që ja ka dhënë për gjatë gjithë kohës proceseve demokratike dhe integrimit në strukturat e eurozike. Edhe sa të tëtë shqiptarët njëjtë në gjahë, japi një shtytje dhe një mëndaj përkrahjet madhe gjithë proceseve, në të ku ka arsët më lezin, në të tanë, ishtë një kontribut të dhioni në këtë shtytje dhe këtë proces i cili i ka hapë gjithë kapitit dhe kryeson në integrimet me Bashkinë Evropiane. Pikrisht ta që shumë e rëndësishme, dhe në këtë rast shumë e rëndësishme, prapë dhe hyrja jonë në parlament dhe procesi integrimit ta që Malezi ka përpara shumë e rëndësishme me prezencën e shqiptarëve. Malezi kontakti jonë me nërkomtarët, si dhe mësë me Shtetë Bashkuarë të Amerikës dhe me vëllinë në madhe vendet bashkimit evropian, është i permanent, o thotë është një kontakt që ne bëjmë gjithë kohës, edhe konsultojmë me ta dhe me këtë periudhë që i rëllu ma nëzikë, këmi pas një kontakt shumë të afert, edhe konsulta permanente me gjithë këtë turbulencë politike, edhe që mendoj që ndoshtë të vijë nga dalë në stabilizim, por që duke me të primare në gjithë politiken edhe tonën, edhe në të shoqërisë malezeze vazhdimin e rrugës në integrimin e bashkimit. Do të mendoj që Malezi duhet të jetë antar i ri i bashkimit evropian, duke ditë se kanë marrë shumë pak punë për të bërë, për të ndryshuar disa kapitoj dhe për faktikisht për ta përfunduar dhe procesin e negociatave për bashkimin me EU-n. Përfundimisht, ju jeni dhe Ministri të Drejtave të Njeriu dhe Pakicave po e potencoj disa herë, duke qenë se politika në vendin tonë jep shumë të drejta dhe kushtetuta natyrisht dhe vendin, Kosova po flasë, jep shumë të drejta dhe Pakicave që jetojnë dhe komuniteteve që jetojnë në Kosovë. Sa të knaqur jeni dhe qëfar
faktori vendimarrës ose jo jeni në malin e zi. Po flas për gjithmonë për shqiptarët atje. Pastaj ndalemi dhe flasim konkretisht më pas për programin që ju do ta dhe po shpalosni në këto zgjedhje për të rinë sa më shumë, për situatën ekonomike, për migrimin që ka prekur të gjitha vendet e Europës. E këtë hapë një sërë pyetje se shumë rëndësi janë shumë interesante, të rëndësishme. Atë që ka kanë pakicat në Kosovë është një fenomen edhe një faktikisht drejtët që nuk i gëzojnë në për vendet tjera, asë në Balkan, asë shtirë dhe në Bashkimin Evropian, por ndoshta ka ndodhë si e zlati momenteve cilat Kosova gjashtë kaloi dhe shpallet pavarësisë me paktin aktisarit edhe kështë që i kanë metë shumë gjara që për shumën për neve është çuditshme, ose edhe ne shpeshere kërkom të shti si rregull këtë mandatet e garantuara, mandatet e garantuara që i ka pakica serbe, atje, ne nuk kemi mandatet e garantuara, ne kemi vetëm heqjen e pragut, cenzusit, edhe kur që edhe. Është një mandat joni i për deputet të nuk falet, por fitohet nga ne dhe nga përkraje që kanë që i votojnë shqiptarët. Su që në këtë aspekt, plëtsisht pa të dhe që e shtruat këtë pytje. Sa i përket atë se qka kemi ne në programin të shti të zjedhe, të që janë, është të vërtet që ka shumë kyqe të rive të shti në politikë dhe gjatë kësaj periudhe që kemi qenë qeveri dhe edhe të konë, ka pas shumë kyqe dhe në institucionet dhe punësime në institucionet shtetënore, pa dhe në ministrin ku unë jam edhe në vendet tjera të nësishme, kanë bëllu për këtë periudhë shqiptarë dhe ka qenë një gjahë mirë këtë aspekt. Edhe në aspektin ekonomik kanë qenë ata që e kanë fillim, rrëthitë disa investimeve kapitale infrastrukturore, në panë bajnë për rrugët, për bulevarët qytet, për rrugët qilat janë lidhe në pikën kufitare, do tëtë me ku mërë qenë dhe sukubin me Tivarë, do tëtë duke vazhduat pjesën tjetër atje, dhe kështu që janë disa investime shumë interesante edhe me vlerët mlaja, edhe thithja disa misterën të Kosovë, që keni parë vlerën prezente, keni qenë cilët do dërtojnë disa komplekse hoteliere këtë në qenë, o të antin hotelin Ishku, e qenë hoteli Adra, në dikur, me vlerë disa miliona, dhe këtu ka qenë pikrisht fokusi i këti një vit qëri, edhe këtu dhe jetë fokusi dhe jo në të shti gjatë këtyre zjedheve, edhe duke bërë qmosin që thithim edhe investimet tona nga diaspora, ju dini që ne kemi diaspora shumë të fuqishme, jashtë edhe në Evropë, përse të mos në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e cila është shumë fuqishme politikisht dhe ekonomikisht, dhe po një potencial shumë të madhë mundësie për të rikëthy duke rritë edhe të investu këto në vend për i ka vjenë, po një du t'i vjojmë para kushtet, dhe pastaj kemi një almet mirën që ose i bëjmë këto zjare që një ceka, atjerën standardi e tjesë që dini si Malzi është rroga mesatare ma madhja në Balkanin përndimor, paga minimale është ma madhja në Balkanin përndimor, dhe kështu që menoj me këtë trend do të vazhdoj edhe mujve dhe viteve të arshme, dhe të praktikisht. Edhe kjo atjerë normalit që nga prek edhe njëve. E kuptojmë. Dhe në epilogun e këtyre zgjedhjeve, presim minimalisht dy deputet shqiptarë në parlamentin e Malit të Zi? Por në përfaqësimin e autentik, ose në atë listat shqiptare, mu më në keqë për që ke gjatë kësaj periudhe më shdashur të merrem edhe me listën tjetër lokale që pasqyri atje në disa herë, që nuk është e mirë bashkëpunëtorët me ta në tanë që mësë të merëme dhe faktikisht e më nuk është i kovit fundit mësë të merëme ta, por që me bërë që tjilë janë shqiptarë dhe kjo është e ambicjet personalit njëzve e gotë mëdhaja dhe për atër nuk e imë rritë vahme dhe bashkë duke arë të kjo që jemi, por hajde të shtecim këtë që jemi përpare dhe ne kemi atë fokusin e lancës shqiptare si ajo që i grumullan më shumë të dhe
fuqia më e madhe për momentin politike e subjekteve nacionale shqiptare, kurse do të thotë ka mundësi në këto dy listët, por kemi edhe shqiptarë dhe në listat e tjera. Kemi listën ku është edhe kryeministri aktual në listën me demokratët. Kemi dy tjerë që janë atë që e ka fillim Unionit Demokratik Shqiptarëve, cili me tjerë shqiptarë konkurron në partinë e Gjukanovicit, të cilët mund kështu që i gati 20% e grumullit të votave shqiptarëve dhe 25% e ikin në këto listë të tjera, duke e dëmtuar korpusin nacional, por kjo ka nëllën në gjithmonë, ka 20 vite që nëllën, unë shpresoj dhe rojë që në një të armët afert neve të grumullojmë sa ma shumë vota shqiptare, që të forcojnë ma shumë alianca shqiptare, duke grumullu edhe pjesën e tjetë tjetë listi dhe duke fut mërëndë një të armët afert, do t'ja besoj që edhe këtë forumin ta integrojmë një tarët afer në aleancë dhe kështu të vazhdojmë rrugën politike për mirën shqiptare, për trujtë gjanë primare që da mendoni dhe që është rrujtja që të bënë të veçantë, rrujtja gjuhës, kulturës, identitetit edhe pastaj atë që është barabartë me këtë që dhe duhet i zhvillimi ekonomik sa ma i shpejt dhe dhe tëtë një kontakt i mirë dhe me diasporën tonë. Kuptoj, dhe një bashkim i forcave shqiptare atje, sepse kjo gjë bëhet vetëm përmes bashkimit dhe unitetit që mund të kenë dhe do duhet të kishin natyrisht të gjithë shqiptarët në Malin e Zi për përfaqësim sa më dinjitos pastaj edhe në politikën vendore. Më thuaj pak se nuk të lë të shkosh dot pa të pyetur për Ulqinin, pa të pyetur për sezonin, pa të pyetur për gjërat e reja që do të ndodhin si vjet atje. Keni menaxhuar me qytetin e Ulqinit për një periudhë kohore, keni qenë i pari i qytetit atje, e njihni çdo cep, çdo kënd, çdo gjë si funksionon Ulqini, me gjithatë bregdet të bukur, me gjithatë resorte të mrekullueshme që edhe viteve të fundit sa vijnë dhe janë shtuar dhe poshtohen çdo ditë për të mirëpritur turist shqiptar dhe jo vetëm për të shijuar atë bregdet mrekullueshëm. Më thuaj për si vjet. Pas zgjedhjeve sigurisht se është e nevojshme të lahemi në det, por a keni bërë përgatitjet e duhura për të na pritur mirë? Pa, është një qytet që i ka traditë shumë gjatë kryeshtarie, është edhe vendbëria kryesore e pos qytetit të Ulqinit të turizmi, e dytja është Bujësia, edhe do të thotë Pemtaria, kur flasim për ullin, për mandarinat, kurse primare është turizmi. Edhe jo në bërë për gjithë normale, do të thotë që kemi pas njësa investime që edhe infrastrukturën e kemi në pritur, do të kemi prisht apër kanale, por jo në përgatit, dhe ju dini që numri më madh të mysafirëve pikërisht vjen nga Kosova, edhe të është tjeshtë gjë normale për ne, dhe është të pritshme, ne imi mësu me te edhe kosovarët me neve, e është pjesa dërmuse, ndoshta 60% dhe mysafirëve në total janë nga Kosova, kur merrem të 10 vitit, janë pjesa më madhe. Edhe që e shumë rëndësi është se kosovarët ka një periudhë tiku rreth 7-8 vite ose mund të më bën 10 vite që kanë investuar shumë në Ulqin dhe kjo se unë ju them juve parafrisisht si investimi i tyre në vlerë tregut, do të afrohet 1 miliard euro, është ju do të thoni me siguri nuk është vërtet, por kjo është ajo realiteti, duke dhënë një thash një shtytje të madhe edhe neve, dhe duke tërhjek investitor edhe tjerë, që në përmenë në fillim atë për nërtura kompleksi hotelere, cilët janë nga Kosova, dhe atëherë normal që edhe mysafirët dhe tjerë të vinë zinxhirë këtu, edhe kultura, dhe të të kërë flasë për kulturë, ka edhe shfaqje, ka këngëtarë, këtjere tjerë, artista cilët janë gjatë gjithë kohës këtu në Ulqin, dhe unë ju uroj që normalë që në pasë gjedheve, një pjesë madhe e atyre cilë të vizitojnë në cilë, kërë një sa më bukur të të me njëre. Sigurisht. Zoti Gjeka, jemi fare në fund të kësaj bisede dhe ky është një adresim publik zyrtar se bëhet përmes televizionit publik të Kosovës. Çfarë do të thoje shqiptarëve të Kosovës, por gjithë shqiptarëve në këtë kohë zgjedhjesh, në këtë, si që keni quajtur, tërmet politik që do të ndodhi në Malin e Zi pas disa ditësh? Është një moment për të
reflektuar për të votuar partitë shqiptare, për të dhënë votën e duhur njerëzve të duhur, si thoni? Ju bëj thirrje të thotë të gjithë përmes të vizit juaj, që shqiptarët më nxi, unë ju kam bërë një pyetje gjatë gjithë kohës, mos mendoni çfarë fitojmë neve në politikën nesër. Ne jemi në shërbim, edhe unë jam krenar për atë çka kam mund të bëjmë për këtë periudhë, duke filluar shumë i ri në politikë, duke marrë pikërisht targetin me Partinë Nacionale dhe për të bërë atë çka kam mund të bër maksimum për vendin e poplin shqiptar mërzi. Dhe për këtë nuk pëndohem fare dhe mund të qiri gjithë cilin sy. Pa marë për asyshe diku i si pëlqej, diku i pëlqej, por unë për vetë, më rena vetës jam krenar. Dhe pikrisht i bëj shumë herë pytje, që ndodhë që kur ne mës tishim. Mës menoni që ndodhë që ne t'jemi, por në menoni që kur ne mës t'jemi, mës e gjistojmë, atyre ku në t'jeni jo. Kështu që kjo është e cilë cekë, unë gjithë dhe i bëj thire, dhe menoni që shumë dhe të të mërënsi, në do në qovë se ka qenë e mërënsi të madhe, ky moment shumë i rënsishëm që ne duhet të jemi në parlament sa me fuqishëm, dhe të të minimumi është aja që të cekohon, e në kështë dashur që jemi të një të marim listë e në marim edhe dy, por që dhe që kjoftë, në mëndaj që duhet me njërë më sovike të votojnë aliancën shqiptare, që dhe në mëndaj që do tjetë nëmërin gjashti, do tjetë edhe rëndë tash, gjitha të pyre që të ka parë, edhe zhvillimit ekonomik, edhe rrugës identitetit, edhe lidhjeve me Kosovën e Shqipërinë, cila është permanente, edhe gjitha të gjërave tjera, cilat për ne janë më rëndësi. Ishte e kënaqësi për mua që ishim sot në një bisedë të këndshme dhe besoj me shumë interes për ju, për ne, për gjithë ata që do të votojnë në zgjedhjet parlamentare për Malin e Zi. Faleminderit shumë, do të gjej ka shumë suksese. Takohemi pas fitores, kam përshtypjen, sa më shumë shqiptarë dhe sa më të zëshëm të jenë në parlamentin e Malit të Zi. Faleminderit.